Delfinët me hundë shishe kanë strukturat veçanta në feçkën e tyre që i lejojnë ata të perceptojnë edhe fusha elektrike shumë të dopta dhe për të gjuajtur në mënyrë më efektive. Kur lindin delfinët me hundë shishe, ata kanë dy reshta mustaqesh në fytyrat e tyre që ngjajnë me ato të fokave. Mirpo brenda një kohe të shkurtër, këto struktura bien dhe këtyre delfinëve i mbeten vetëm grobzat që më parë mbanin qimet dhe që deri më tani mendohej se ishin thjesht relikte. Një ekip nga Universiteti i Rostokut, megjithatë, vuri rreth ngjashmërinë midis këtyre strukturave anatomike dhe atyre të ngjashme që peshkaqenet përdornin për të zbuluar fushat elektrike, një superfuqi që u lejon atyre të gjuajnë në mënyrë më efektive.